Je nga Gjakova? Po, nga Gjakova. Po, je lindur në Gjakovë? Po, kam lindë edhe jam rritë në Gjakovë. Ku ke bë studimet? Studimet i bëra në Prishtinë. Fillova me banka, financa dhe kontabilitet, bachelor, po gjithmonë si fëmijë e kum dashtë shumë edhe artin, pikturën, edhe vazhdova njëkohësisht edhe pikturë. Na thuaj pak për rrugëtimin tënd në Amerikë. Pse ke zgjedhur të vish në Amerikë? Ça na fol pak për si nisi karriera. Po atëherë ka qenë një ondërr e imja qysh fmi. Fillimisht kom mendu me ardhë me studiu ktu, po rrethanat ishin t'tilla që vendosa me nejt atje për edhe mi përfundu studimet atje. Fillova niherë si studente në Prishtinë, e vazhdova me Banking, Accounting and Finance. E, bona bachelor, njëkohësisht vazhdova edhe për pikturë. Përfundova pikturën edhe fillova me punu si art teacher. Punova në shkollë fillore mesme, më pas vazhdova edhe në universitet.